Qysh se është bërë reforma administrative territoriale dhe bashkitë janë zgjeruar me përmasën e hapësirës rurale, në vend se kjo të sillte një rritje të vëmendjes edhe një rritje të mundësive për fermerët dhe për sipërmarrjen në fshat, ka sjellë një shkëputje. Në një masë të madhe, kryetarët e bashkive shikojnë fshatin si çështje të urbanizimit, si çështje të infrastrukturës rrugore, të pastrimit, të ndriçimit, por nuk e shikojnë si pjesë të punës tyre të përditshme në funksion të zhvillimit. Dhe jemi jemi në një në një pikë ku duhet patjetër të garantojmë një kthesë në këtë drejtim, sepse ende sot nuk kemi asnjë ndërmarrje të vetme bujqësore të krijuar me kontributin dhe me bashkëpunimin e fermerëve, të sipërmarrësve dhe të strukturave të pushtetit vendor. Disa janë bërë disa tentativa, por faktikisht nuk nuk mund të themi se kemi krijuar një model. Ndërkohë që kemi vendosur në dispozicion të fermerëve dhe të fshatit një edhe një linjë të re kredie nga Banka e Shqipërisë, 250 milionë euro, që është një një shumë kolosale për për t'iu përgjigjur ambicieve dhe për t'i dhënë mbështetje projekteve në fshat. Por që kjo e kombinuar bashkë me bashkë me garancinë sovrane që është prej prej kohësh në dispozicion të fshatit, nuk kanë sjellë dhe Gjasat janë që të mos sjellin asnjë rezultat domethënës në rast se ne nuk ndryshojmë qasjen dhe kur them ne nuk kam parasysh juve që jeni në sallë, po kam parasysh ne që jemi në proces në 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 politikëbërje dhe në vendimmarrje. Dhe Për të për të ndryshuar këtë qasje na duhet një bashkëpunim më i afërt me me protagonistët që janë në fushën e përpjekjes përditshme të të në fshat dhe na duhet një na duhet një plan për të ndërtuar modelet e duhura. Këtu janë edhe disa disa prej prej drejtuesve vendorë, me sa shoh, dhe shpresoj shumë që nga kjo bisedë e sotme të të çelim një një kapitull të ri bashkëpunimi dhe ndërveprimi me me territoret në të cilat zhvillohet jeta e përditshme e fshatit. Nuk është vetëm nuk është vetëm linja e re e kredisë që ka nevojë të të shfrytëzohet maksimalisht dhe që rrezikon të mbetet e pashfrytëzuar, por është edhe paketa e maleve, e cila është një tjetër instrument i ri i vënë në dispozicion të zhvillimit rural, që përsëri rrezikon të mbetet e pashfrytëzuar në rast se ne nuk arrijmë të ndërtojmë mekanizmat e duhur të ndërmjetëm deri kur këto deri kur këto gjëra të të kthehen në në pjesë të të menduarit përditshëm të komuniteteve dhe këtu kam parasysh me komunitete ata që punojnë tokën me ata që administrojnë territorin në nivelin vendor dhe në nivelin qendror sipas funksioneve të tyre. Kemi potenciale të jashtëzakonshme akoma të pashfrytëzuara, kemi fatmirësisht dhe këtë unë kam mundur ta konstatoj edhe personalisht realitete të jashtëzakonshme në fshat. Kemi protagonistë që jo thjesht kanë ndërtuar një sipërmarrje të suksesshme, por kanë një bagazh të jashtëzakonshëm dijesh. Dhe.